Pesë automjete janë përfshirë në një aksident në autostradën Lushnjë e Rogozhin para ditën e sotme. Shkak janë bërë reshit e shiut, të shoqëruara me stuhi breshëri, i cili ka rënë me intensitet të lartë në zonën e Konjatit. Automjetet kanë qenë duke udhëtuar varg njëri pas tjetrit, në momentin e fillimit të stuhisë. Për pak minuta autostrada është zbardhur nga breshëri, dendësia e të cilit uli fushë kimin për automjetet. Fillimisht ka dalë nga rruga një furgon, i cili ishte i pari në vargun e makinave. Ndërkohë, sipas policisë rrugore, një automjet i Benz i cili tentoi të parakaloj, u përplas me furgonin. Më pas, një nga automjetet ka përfunduar në oborrin e një banese, ndërsa katër të tjerët në autostradë. Dy persona raportohen të plagosur nga aksidenti, të cilët ndodhen jashtë rrezikut për jetën.